Petro Koci thyen urdhrin e brendshëm të Partisë Socialiste dhe flet për arrestin e Berishës. Prej 30 ditorit kur zoti Berisha iu bind urdhrit të gjykatës, socialistët kanë dhënë zero komente, por nga Komisioni Parlamentar I Ligjeve, deputeti Petro Koci te I kaloi këtë urdhëres të brendshme të partisë, duke prodhuar paraditën e së mërkurës këtë reagim, se si ai e shikon këtë zhvillim me ish-kryeministrin demokrat. Situata në të cilën ndodhet deputeti Sali Berisha nuk është as për fajt të Spakut, as për fajt Edi Ramës, as për fajt të Partisë Socialiste, as për fajt të PD-s, por fajin Sali Berishës ja kanë fëmijët e tij. Atyre të cilëve ky I ka bërë kokën janë duke I ngrënë kokën këtij vet. Dhe është kjo jo normale që deputetët e opozitës po I bëjnë atë që kanë bërë fëmijët e tij, po ja bëjnë aktualisht, janë duke marrë me qafë me këtë lloj mbrojtje absurde që po I bëjnë. U shpreh Petro Koci.